μάτιν βάσκνη κάγκε πόρτα γιο τουστό. Është një emocion i veçantë dhe brez pas brezi është rritur shumë interesi për festivalet tona, për veshjet kombëtare dhe të huajt janë shumë të interesuar, ju pëlqen. Është dhe festivali folklorik kombëtar që do zhvillohet në qytetin tonë dhe ndaj mendojmë që për këtë vit sezoni të jetë më i mirë, sepse kuptohet që duke pasur një lëvizshmëri më të madhe, ashtu do jetë edhe hyrja nëpër dyqane, nëpër biznese të ndryshme që ka këtu në pazar. Unë jo vetëm si banore e Gjirokastrës për jetimin për nga festivalet dhe për festivalet, por edhe si familjare, sepse për faktin që mamaja time ka qenë deputuese në festivalet folklorike, që në festivalin e vitit 1963, deri në festivalin e vitit 1988. Veshin atë na umësua dhe na mungonte kur kjo pjesë e përgatitjeve për festivalin mbaronte, sepse mamaja duhet të improvizonte tekstet e këngëve që kishin për deputim, ndonjëherë të bënte edhe për ISO, ndonjëherë të bënte edhe dhe kthysin sipas rolit që ajo kishte në grupin e saj për deputim. Është një, po them, një nostalgji që nga fëmijëria ku ne fare të vegjël e kemi përjetuar me shumë emocion, ku zhurma e daulleve, timpanave, dëgjohesh që nga hyrja e qytetit, deri në pazar, deri në të gjitha rrugët dhe rrugicat e Gjirokastrës. Unë mbaj mend që në shpinë tonë ditën e parë të çeljes të festivalit, shpërndaheshin në lagje grupe të ndryshëm festivalistësh, të cilin natën e parë flinin me banorët, në shtëpitë e banorëve. Dhe unë kam pasur, po them, njerëzit e mi në grupin e përmerit dhe ishim në çdo festival, ata ishin të pranishëm në shtëpinë tonë, ku mirëpriteshin. Atmosferës në qytet, unë do të them që ishte një fest popullore kombëtare, që Gjirokastra mua më dukej qendra e botës. Fillonte festa dhe fillonte festivali që tek viroi. Ati zbrisnin grupet, ndoshta bënin një takim të gjitha grupet bashkë, pastaj që nga viroi dhe deri tek sheshi Çerçizit ishte një fest popullore. Nuk e di sikur gjithë flutruat e botës kishin zbritur tek sheshi Çerçizit dhe përgjat rrugës nacionale virua sheshi Çerçizit. Të gjitha ditët e festivalit ishin ditë plot emocione, nuk dije ku, dije ku do veje, por nuk dije ku ishe, sepse njëherë ishe te grupi bënçës e dëgjoje që deputonin ose bënin prova të improvizuara në për këto rrugicat e pazarit Gjirokastrës, pastaj veje tek grupet e tropojës, apo tek valja e kuksit, nuk ishe, e dije ku doje të veje, po jo se ku gjëndeshe. Unë i kam shijuar dhe festivalet e viteve të para, që kishte flux të papar, s'kishe ku kaloje në kala, po dhe tani është një emocion shumë i bukur. Kalojnë të gjitha grupet me kostume popullore të zonave dhe të trevave të ndryshme, kërcejnë në pazar, këndojnë, është një gjallëri shumë e bukur dhe një gjë për qytetin. Ka një nostalgji, kemi një depulesit tu ashtë për atë periudhën e festivaleve në vite, në gjallë shumë emocion. Unë do veçoja shumë, në bajmë mënd shumë pjesë, kënga e Janinës që ishë u bëhit në atë periull, sazet e kolonjës, sazet e përmetit, që ishin shumë të bukra, ose, po themi, ato timpanat e veriut të kuksit valje, kuksit që gjimon dhe kalaja nga zhurma, apo kur dilnin këtu në qa pazarit, mbushesh me një besh festival timpanash, që dridheshin dhe gjamat, ajo ishte një emocion në jashtëzakonshëm, një emocion shumë i bukur, që përcjellesh në gjitha shtëpitë të Gjirokastrës. Unë tani i gjykoj dhe i shikoj me atë syrin që unë i punoj, po të gjitha veshjet ishin të bukura, për faktin që ne i shikonim një herë në 5 vjet të gjitha.
Shumë për çka që nuk afrohesh mbase me mënyrën e të kënduarit dhe të kërcyerit me Gjirokastrën, po shumë të pëlqyera kanë qenë vallet e Veriut. Vallja e Kuksit, vallja e Tropojës, vallja e Tiranës, shumë e bukur. Jo vetëm tek unë, por unë kam parasysh edhe veprat e autorëve të ndryshëm të vjetër, që edhe në pikturë, edhe në punimet e gëndjes së drurit, kanë hedhur shumë motive në lidhje me festivalin e Gjirokastrës, janë motivuar, si thua, nga festivali. Unë për veten time më ka tërhequr gjithmonë pjesa e kalas të festivalit, dhe atë pjesë kalaje e kam bërë, e kam ribërë shumë herë, ose pjesë të ndryshme të qafës e pazarit të qytetit dhe i kam përdorur si suvenire qofte edhe me turistët e vendit dhe me të huajt. Shumë vizitorë dhe në dyqanin tim më pyesin se, wow, ka festival, kur është, si nuk jemi këtu ose na lajmëroni që të vim, janë shumë të interesuar. Dhe veç kësaj dhe ne përgatitemi që të bëjmë produkte për festivalin, kostume popullore, për fëmijë, për të mëdhenj, që nga shami, duarsh, për të kërcyer në festival, kapele të ndryshme. Dhe ne presim që me fluksin e festivalit dhe gjallëria dhe vizitorët do rriten dhe shpresojmë që të rritet dhe vale punës këtu. Për festivalin ne jemi shumë të përgatitur këtu dhe kemi bërë nga produktet më të ndryshme, të mëdha, të vogla, po që të përshtaten edhe vetë festivalit. Këtu nuk kemi si biznese të tilla që bëjnë kostume kombëtare apo që janë tamam originale. Po, ne këto kostume kombëtare mund t'i bëjmë edhe si suvenir me produkte që kemi ne, produkte druri. Pa çka se unë punoj kostumin tradicional ashtu si ne duam ta sillim në originalitet, ka patur kërkesa që unë dua një veshje, po dua të kem simbolin kala, po themi. Dua të kem simbolin Shqiponj, po dua të kem dhe të shkruar FFK, Festivali Folklorik Kombëtar. Kjo vërtet që jep ndryshim, po ata nuk e kanë veshje për këtë element që ata porositin me këto simbolika, nuk e kanë element që plotëson kostumin e tyre. Është element shtesë që ata e marrin si, ta them si suvenir nga eventi. Bëhet fjalë për muzikë, bëhet fjalë për vegla muzikore, kështu që në përshtatshmëri me këtë është Chelsea Soul që mund ta bëjmë ne, e kemi bërë, po do ta bëjmë edhe në variante të ndryshme, për bajse çelsash, për varse të ndryshme, me bazament, pa bazament, do të thonë këtë e kemi menduar, edhe vegla të tilla në miniaturë, vegla muzikore si kitara apo mandolina, po dhe lungar kemi bërë, on vegla të tila muzikore të bëra në dru, thjesht për të patur një festivalistë që do marrin pjesë këtu, apo dhe qytetar, vizitor të ndryshëm të huaj apo të vendit, të kenë një të drejtë zgjedhje për veten e tyre. Tërë janë veshjet popullore shumë të bukura, të gjitha zonat janë shumë të bukura, dhe lungji dhe dropulli shumë i bukur, dhe kostumet e Tiranës, dhe të zonave dhe të vendeve të tjera të ballkanike dhe që vinë në festival.
por shumë bukur janë edhe disa elemente tjerë si boshtaja që hapi në festival, e që kanë qenë e gjysheve tona një boshta e që ndisur me flori një metro me një metro, ku gjyshe tona mbështilnin gjërat personale të pajes së tyre dhe i qonin tek bashorti kur venin ditën e partë të martesës. Këto elementi realizojnë dhe në festival dhe janë gjëra shumë të bukura dhe shumë të veçanta që bien gjithë kohën dhe historinë mbrapa. Realizojmë të parat kostumet populore, që bëhen të gjitha me dorë dhe punohen këtu. Pastaj realizojmë çanda me gjirokastrën, me të punuara në stilin e kostumeve me fiari, shami të duarve të punuara me shqiponj ose me fiari, çanda dore, kapele të qerqis topullit, dhe pastaj kapele të grave, të burave, të zonës së Vlorës. Çdo element që i përshtatet Shqipërisë, ne të gjitha mundohemi që t'i futim në linjë dhe t'i punojmë, sidomos tani për ditët e festivalit. Kur vinë vetë turistat këtu që organizojmë atë si workshop, dhe pasi ju shpjegoj disa nga motivet që Gjirokastra bart në veten saj, ata frymëzohen nga këto dhe fillojnë dhe hedhin, skicojnë dhe fillojnë dhe gdhëndin vet suvenirin e tyre me pikërisht me këto motive, me motivin e kalas që është dominant, me motivet e tavaneve të shtëpive të Gjirokastrës, të cilat nuk gjenden në asnjë vend tjetër, janë si thua të ralla. Kjo punë që bëj, mendoj se është bën edhe një promovimi shumë të mirë të shtëpive të vetë qytetit me në detaje. Dhe çanta, po unë më shumë duhet të them që nga këto të njojturit e mi jashtë kufinve, interesi ka qënë kur fillon festivali, sa ditë zjat festivali, dhe mund të më japësh një jelek që unë të jem spektator me një jelek në festival. Shko, festivali në vetvete është bërë tashmë një simbol i traditës, i vazhdimit të traditës në Gjirokastër. Dhe si t'il, ai duhet jetë edhe një vazhdim i kësaj tradite edhe tek të rinj të pasqyruar qoftë në jo vetëm në këngë në valle, po edhe në hedhje në telajo, në pikturë apo në gdhëndjen e drurit. Ka një interes shumë të madh nga të huajt për kostumet tona. Pikërisht para 10 ditëve një çift nga Rumania kanë bler kostumin e lungjit dhe kostumin e burrave me të gjitha elementët të kompletuar deri në këpucë për në Rumani. Ai zotria kishte një zyrë turistike dhe mori të gjithë kostumet për të reklamuar grupet që bie në Shqipëri dhe për të treguar se si janë kostumet tona tradicionale. Festival, ky event madhështor, të përfundoj me sukses dhe të ketë atë impaktin sa më të madh tek mediat ndërkombëtare. Është promovim i më shkëlqyer që mund t'i bëhet qytetit ton, sepse është një mundësi që ofron ardhjën e turistëve dhe e forcon atë idenë e bërjes së turizmit kulturor që ne pretendojmë me forcë në Gjirokastër. Ta shijojmë këtë javë në festivalit një dasëm të madhe në Gjirokastër. Unë vetestime, unë e shikoj si kur është festivali i parë, me gjithë seriozitetin e grupeve të punës që janë të angazhuara për festivalin Gjirokastër, konsiderohet si ngjarja më e madhe është në të vërtet, po duke qënë se vjen pas 8 viteve për shkaqe të ndryshme, seriozitetis si kur është festivali i parë. Dhe ne duhet të pas kësaj
duhet të sigurojmë vazhdimsinë. Unë kështu e kuptoj. Mirë se të vinë të gjithë, festivali është shumë i bukur, ta shijojnë të gjithë dhe pazari merr një pamje spektakolare me festivalistët që vinë këtu. Thank you.